Politika e përdor gjuhën e urrejtjes apo dhunën si mekanizëm shpeshherë, sepse kështu arrin atë synim që ti imponon turmës, edhe turma që i shikon këta politikanë si rrugëzgjidhjen e tyre, shohin orientim tek dhuna, edhe gjejnë armikun e përbashkët dhe ajt i bim. Ndërkohë, dhe studimi thoshte që femrat kanë një qasje tjetër ndaj dhunës që kanë përjetuar. Dhe unë besoj që dhuna në atë aspekt tek femrat ka komplet aspekt tjetër. Pra, në qofë se në shëmbull që ne shohim, po edhe në të përdishmen ton, politikanët të përdorin dhunën si një mjet për të nxitur dhe për të arritur synimin e tyre, besoj shpeshherë që kur kjo ndodh krahas femrave është si pjesë e tyre e dobët. Pra, nuk kanë shumë armë për të ballafaquar situatën dhe pastaj është mbrojtja më mirë është sulmi, Sulmi për ta është dhuna. Duke shfrytzuar ato që janë pozicionin. Që ata mendojnë që janë pikat dobta. Pikërisht, pra është dobësia e tyre që e kthejnë vetëm për ta mbrojtur në këtë lloj aspekti, por mos treguar se sa të paaft janë atë aspekt, pastaj përdorin dhunën seksuale. Do shikojmë pak më vonë edhe gjuhën, le të themi agresive ndaj zonjave në politikë. Po pra, dhe unë mendoj që janë dy profile krejt të ndryshme. Dhuna është mekanizëm që e përdorin me vetdije. E përdorin për të arritur strategjinë e tyre, për të ndezur turmën krahas armikut të përbashkët, se dhuna sigurisht e ka një fokus, pra asnjëherë s'është në përgjithësi. Kryesisht në aspektin politik është opozita dhe njerëzit që kërkojnë një shkëndi, kryesisht njerëzit pasqyrojnë vetvetiu sjelljen e liderit. Për ta, përfaqësuesi i tyre politik është ai që ata kanë zgjedhur lider dhe automatikisht në pavetdijen e tyre fillojnë dhe imitojnë sjelljet e tij. Dhe pikërisht, nëse në planin e parë ne mendojmë që dhuna nuk është ajo që automatikisht duhet të sjellë dhunë, pra fjala nuk sjell mort, themi ne në gjuhën e përditshme. Po kemi një studime që gjua kockat s'ka, po kockat thyen. Dhe unë jam me këtë shprehje në dytë. Të gjitha studimet psikologjike thonë që dhuna nxit tek secili prej nesh ato mekanizma të mbartura të shënjuara gjatë jetës, të cilët janë automatikisht emocione negative, që nxisin reagim negativ dhe automatikisht sjellin dhunë. Është fenomen vetëm i ynë ky apo është më i gjerë se sa? Nëse ne shohim shembuj, politika faktikisht edhe më gjerë se ne jemi ndonjëherë edhe kopje e keqe, mendoj unë. Politika pothuajse në gjitha zonat, mund të sillen dhe Amerikën, e përdorin dhunën si mekanizëm. Pra, shikohet që njerëzit orientohen gjithmonë drejt një figure prezantuese të nevojës së tyre. Dhe pikërisht kjo është ajo që duhet përfaqësoj një politikan, një person i zgjedhur në fund fare nga populli, është aty si figurë orientuese. Diferenca më e madhe është se pjekuria politike, sociale, nuk është e barabartë mes atyre që zgjedhin dhe atyre që u zgjodhën. Dhe ky pastaj këtu fillon abuzimi, që këta persona e përdorin me vetdije kur bëhet fjalë për të nxit këtë lloj reagimi.